Rappel, kujtesë, shprehje të mëposhtme i kemi mësuar vitet e kaluara. Avoir chaud, j'ai chaud, kam nxehtë. Avoir froid, ou j'ai froid, kam ftohtë. Avoir faim, ou j'ai faim, kam uri. Avoir soif, ou j'ai soif, kam etje. Devoir à la maison, exercice 7-8, page 77, le livre. Pra kujdes, shifni mirë detyrën e shtëpisë, që e keni në faqen 77 të libri, por që ju do të bëni në fletorën e detyrave të shtëpisë. Ushtrimi 7 thotë, çdo ati në këto situata, pra është pikërisht kjo ushtrimi këtu, ja ku janë situatat. Dhe ushtrimi 8, komplet avec les mots suivants, plotëso me fjalët e më poshtme.